Për të gjithë tatim pagusit që operojnë në sektorin e tregtimit të hidrokarbureve dhe tregtojnë me shumicë apo pakicë naftë apo në produkte saqe të gaz natyror të lëngshëm, dokumentimi shitjes së sasisë së naftës bruto, produkteve të naftës dhe gazit, do të bëhet vetëm me faturë të lëshuar në përputhje me përcaktimet e kuadrit ligjor në fuqi për faturën dhe sistemin e monitorimit të qarkullimit. Ky është urdhri që ka lëshuar Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve për këtë sektor. Fjala është për gjithë furnizimet pa parandor, të cilat sipas detyrimit ligjor paguhen vetëm nëpërmjet sistemeve bankare. Subjektet që operojnë në fushën e hidrokarburëve duhet të instalojnë dhe të përdorin një zgjidhje të përshtatshme softurike ose të certifikojnë sistemet e tyre fiskale nëse aktualisht kanë krijuar një të tillë. Detyrimi ligjor për të lëshuar faturë elektronike për të gjitha furnizimet pa parandor ka filluar më datë 1 korrik 2021. Faturat elektronike pa parandor lëshohen në të gjitha rastet e furnizimeve me shumicë. Në rastin e shitjes fillestare të llonave, në rastin e faturave përmbledhëse për shitjet me kartën e kompanisë dhe në të gjitha rastet kur fatura paguhet në bankë. Pajisjet fiskale ekzistuese janë të destinuara për lëshimin e faturave vetëm për transaksione që kryhen me parandor. Kuponi lëshuar nga këto pajisje nuk zvendëson faturën tatimore dhe nuk duhet të konfundohet me faturën elektronike. Në këto kushte të gjitha pikat e shitjes me pakicë të karburanteve duhet pajisen me dispensere që operojnë vetëm në regjimin automatik dhe nën kontrollin e sistemit fiskal, detyrimisht me një zgjidhje softerike të certifikuar. Sipas autoriteteve fiskale, furnizimi me karburant duhet të jetë lidhur me regjistrimin automatik të shitjeve dhe duhet të punojë nën rregullin e detyrueshëm, pa faturë s'ka karburant.